Paskam ardhur me këmbë të mbarë unë me sa kuptova. A? Po tani, shyqyr. Se kam marrë, kam marrë ca, kam, i kam marrë me vete, se i thashë atyre stafit që t'i nxjerrin nga, nga dëgjesa e parë, i thashë nxjerrin ca komente nga Facebooku, edhe është njëri këtu që ka shkruajt që fiks si mbledhjet e Xhaxhi Enverit poshtë komunizmi. Ë kuptohet që sa të jenë këta tipa komunizmi do vazhdojë të jetë në pushtet, po ajo që idiot komplet, poshtë komunizmi. Ajo që ë bo, ça thash tash do do më thonë ça i the, si i the, po ça t'i them, besoj që këto dëgjesa janë gjëja elementare që duhet bëj që duhet bëj një forcë politike që qeveris. Dhe këto dëgjesa, për shembull në Amerikë ku komunizmi nuk ka qenë ndonjëherë, zhvillohen normalisht. Dhe ajo që është e re në këtë rast, për shkak se janë përfshirë të gjithë deputetët e Partisë Socialiste, kemi dhe drejtuesen politike që është në të gjitha dëgjesat, është që ne po i bëjmë këto kur ka mbaruar fushata dhe ju dini shumë mirë që menjëherë mbasi mbaruan zgjedhjet deputetët kanë ardhur përsëri, kemi marrë kemi një një libër me mbi 2000 probleme, problematika të konstatuara në të gjithë territorin e Bashkisë Tiranës, e kemi bërë edhe në bashkitë e tjera, dhe natyrisht që filluam të punojmë për një fushatë që menduam që do zhvillohej për zgjedhjet në Bashkinë e Tiranës, nuk ndodhi, nuk do t'i hyj pse ndodhi, pse s'ndodhi, por ja ku jemi përsëri, pavarësisht se nuk kemi zgjedhje në Bashkinë e Tiranës, dhe unë nuk mendoj që kjo është poshtë komunizmi, po kjo është rroftë demokracia, se për këtë për këtë jemi edhe këtu që të flasin gjithë. Dhe pastaj ka dhe një dikush tjetër që thotë që tani këtu emrin e ka emër gruaje, po s'besoj, thotë që janë mbledhur gjithë pleqt e Partisë Socialiste. Na marrin të keqen se shife se sa se sa vajza dhe djem ka këtu. Kjo kjo që shkruan e ka me Lumen, unë e di që e ka me Lumen, po Lumja si yll bote aty, as nuk ka vite, as nuk dihet sa vjeç është, as nuk dihet se si se si jeton, po unë di që që kur e kam njoft Lumen deri më sot, Lumja është po ajo, njësoj, fiks. Ja ku. Kështu që ka dikush tjetër ndonjë pyetje, ndonjë shqetësim, po jepja pak ati, jepja pak djalit atje para se ta marrësh. Nuk je djalë ti, mua si djalë mu duke nga larg, po ndoshta ndoshta nga që ke flok, se ndoshta nga që ke flok. Mu duke djalë. Nuk i them jo për ujë, se për ujin e di vetë ai, po. Urdhëro. Jam një qytetar.